jash me vude me krejtë mund piti. Në Kosovë nuk po gjejnë punë, andaj një të tile kërkoj jashtë vendit përmes Institutit të Aftësimit Profesional DBBS. Kështu, Bekim Haradina nga një fshati vushtres që pavarësisht prezantimit kërkon të fshihet fytyra pretendon se u mashtrua nga ky institucion që i premtoj ati viz pune për 3 vjetë. Kjo është për punë, na ka thonë 6 mujë ditë e merrni këtu, 3 vjetë ju vazhdojnë në Gjermani. Keni drejt me punu, na ja gjojna me punë, me krejt vend banim, na ju shtina në punë atje. Por nuk doli të jetë ashtu. Bekimi thotë se bashkë me vëllam pagua një shumë të maj me parash, por vizat e punës nuk i morën. Parë t'i kanë morën dorë. 2500 euro. Dhe mon me gjithë laja, vone. 2500 euro. Na jem viktim krejt, na 300 vetë jem viktim. Duhet më e dalë dikosh e ka danë. E ngjashme është edhe shumë e paraqitur edhe në faqen zyrtare të DBBS-s. Por objekti i këtij institucioni në Prizren nuk është më i hapur. Ka disa javë që kjo derë po qëndron e mbyllur, e aktiv nuk janë as numrat që janë paraqitur në reklam të këtij institucioni, derisa banorët që nuk duan të flasin para kamerës, thonë se çdo ditë ka njerëz që kërkojnë një përgjigje këtu. E në anën tjetër, policia e Kosovës konfirmoi se kanë hapur një rast kundrejt këtij institucioni. Lidhur me këtë rast, policia, më saktësisht njësia për hetimin e krimeve ekonomike, e policisë së Kosovës në Prizren ka hapur një rast për mashtrim pas ankesës së disa qytetarëve. Dhe nga ana e policisë me vendimin e prokurorit të shtetit, është arrestuar një person, kurse i dyshuari tjetër ndodhet në vuajtje të dënimit jashtë Republikës së Kosovës. Gjatë hetimeve do të mësohet edhe nëse DBBS ishte e lidhur me ndonjë institucion gjerman në këtë veprimtari që po dyshohet të jetë mashtruese.